Çaj rusi. Kur ta pish, qëtu u, të shkrin. Allahoj ve djalë, interesant veç. Qëto sene për një me, kur s'përfundojnë mirë dyqysh. Ti erdhe me zemër të pastër dyqysh, pa ata ki tu tut, o vlo. Edhe unë jam tut. Po, kurrë s'e di prej shkafit, prej kujt. E qa po menon? Qysh ka m'u bo jeta tash? Krejt qata që po vinë prej Gjermanisë, si ti, qështu po menojshin. Ama përgjigjen s'pe dinë. Unë... Unë nuk kthehna mo në Gjermani. Qysh? Masi erdha për herë të parë, vendosa me nejtë krejt këtu. O djalë, Kosova nuk o Gjermani. E di. E di. Ja ti s'e din. Se në Gjermani edhe kur s'tec, tec. A këtu, qa ki me bo këtu? Nuk kum ardhë unë për me met punë të mirë. Kum ardhë me e gjetë familjen tem. Edhe të nonës tem. Kërkën nuk e njoh. A po kupton? E ku ki me nejtë? Hotel, banesë, naj dhomë, çka do koftë. Që që hotel, a një thënë hotel. E, e sa pare ki? I kam do, s'jam bash pa to. Pare ki sot, nesër. Pun, pun nuk ki. S'kum ardhë për pun as për pare. Kupton që kum ardhë me e gjetë kush është Besarti. Kuna i përket. Ti do më thonë veç në fillim koke? Veç. E kush të pret këtu? Qysh po mundesh me pa kërkush? Okej, ngom qysh pja bojmë. Sonte, ti s'ki me nejt në hotel. Qysh? Sonte, ti je musafiri jami. No, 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 jo, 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 s'ka nevojë, s'ka nevojë. Faleminderit. Jo, ngom, ka nevojë se unë natën e parë nuk të lo vetë. Hera parë në Kosovë, nata parë. Hajde të ti je sonte musafiri jami. Nuk po du mër burrë me, me të ngushtu, me të prish punë edhe ty. Ja, ja, ti mu punë s'më prish. Punë me prish, a di qysh, me lo njerin udhve. Nuk ka kjo Kosova qështu që po menon ti. Krejt ditën Prej që erdha po ndodhin veç sene të çuditshme. S'e di. Po ama mos u ngut ngom, se s'e kena kry hala. Çaj t'rusit a ke pi? Çaj çka? Çaj rusi. Kur ta pish, qëtu u, të shkrin. Nuk e di për qa është, veç. Okej, okej. Çaj rusi. Çaj e qet, mm -hmm. valën, okej. vlon, okej. Janë do gota, okay. përpara i kam pas me tri pika që tash kena avancu pak. Okej. E qet, me limon, pa limon, me sheqer, pa sheqer. Ka do vene, kqyr ma qerën që të ma çajnë, a shkojmë. Pasna u knaqë sonte, okej. Ale. Okej, faleminderit. Me pi, Besart, jo me këshyrë. Po, po. Po i nxehtë. Qa i të bua, Besart? Gjysë kile sheqer, që gjysë ore të e përzi, pa pikë sheqeri, qështu, qëre? I nxehtë, more burrë, i nxehtë është. Kush i nxehtë? Çaji. O Besart, burri qështu e ka, qëta i thojnë çaj rusi. E, pse, pse çaj rusi i thojnë, ky është çaj i zi? Shumë po vetë ka herë. Çaj rusi i ka met, një farë rusi, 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 normal, s'është çaj rusi, po i ka met qashtu çaj rusi. Pse s'pe pin edhe ti? Jo, nuk muj ashtu. Ja, ja, bro. Nuk muj. Ja, ja. Qo, qo. Qo, hajde, up, up, edhe një, një. O shumë i O, nxehtë. qo, qo. Qo, nga mu. Nga mu ze të kina ose laj. Pse jeni këtu te Kosova që shtu O, qo, më në leti Kosovën, qo. Hajde, opa. Që, a vëtë edhe një. Edhe një, ha? E shumë i nxehtë. Ja, ja. Burri se le me një, a vëna qetë edhe një, hajde. Që që tash? Mos u bë të lash, afrim se nuk po muj mo. Pse? Nuk po muj se nashta është shumë i rëndë dhe mundet më lënë pa gjë. Mësohesh ka dal dale, hap pas hapi, se në anglisht me thonë s'po di. Që sa vjet e pin ti? Pa i pej se moj me në vetën që një 15 vjeta, 20 vjeta, vllai. E ku pijet ma shumë ti këta? Në çajtore. Po, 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 me në çajtore kështu, po te e pen, familja jote, naj kush, naj qytet. A, te na është një farë adeti, hajden çaj, a vede, hajden çaj. Me thonë, hajden çaj. Që kjo me hajden çaj, te unë që shke orë në çaj, se e pas kom zhytë qëtu pak. O shumë interesant se krejt senat mi ka kallxu nona për te Kosova, po për çajin e Rusit kur. E, po që kjo interesant, na identifiku me qëto çaj, flija, pite, i kena do si tradicional, pogaç, spec me lëng, lëng me speca, ai njëjtë, au dhe spec me lëng, lëng me spec, po speca me gji, speca pa gji, speca me vo, speca pa vo, qështu i kem na. A besa që... Amo, tu e kalu, a vde i mëson, kejt, kejt kemi hongër. Shumë po folë, shumë pak po të marr vesh, afrim. Qysh shumë po të marrë, me dhe me konë po folë, veç... Jo, jo, po... S'm ka ra, burr, kurr me këto sene. Po faleminderit për te që po mi kallzon. Shumë faleminderit. Po, ne, që tash me kalimin e kohës, na dalëm, hajmë, pim qebapa, qyfte, pleskavic sharri, me biber, pa uf, uf, uf. Me kajmake, pa kajmake. Okej, kom shumë sene me mësu. Ki mu knaq, vallaj, ki mu knaq. Për që ata e mora udhën, po s'më dul që është afre. Pa, qa me bo që tash? Jeta që to i ka ka njerë, batica, s'batica. Pe pime dhe ka një qaj, që shto të nxehtë. Unë nuk po maj. Ja, ja, kush s'ka, ja, s'ka, s'po mund. Te na s'po mund nuk ka. S'po mund veç i smuti këtu. S'bohet. Ka një që shto të nxehtë, ama veç ma pak sheqer, se... S'po ta prishi, s'po ta prishi. Tani, Po bim, po flajm, po shohim nesër ditë e re, nafakë e re. Inshallah. Me pushu ka pak, se edhe ti je lodh, edhe une. Faleminderit për te që njeri i parë që më ke prit në këtë Kosovë.